A shumëta që e ka kuptu që palet e kënë kur prezidentë si shbon këtë vend dhe ka ndërtu një koalicion duke e shvendos vetën nga kryeministri në zavend së kryeministër për një kohë për të konkuru për prezident. Të njëtën formulë edhe Zotja Haridina e kuptoj që me që LDK-ja nuk po bashkëpunon deri në fund, që pa PDK nuk mund më atë kur kryeministër, që u afru dhe ndërtu në koalicionin e panit për të i realizu këto dy objektiva.